Komuna e Tetovës në bashkëpunim me ndërmarrjen parkingu i qytetit ka vendosur që të shkurtoj orarin e parkimit zonal për 2 orë, respektivisht tani koha e parkimit do të jetë nga ora 7 deri në orën 21, 2 orë më herët se zakonisht. Tashmë të gjithë qytetarët pas orës 21 mund të shfrytëzojnë parkimin pa pagesë, sepse dhe malimanga e qytetit nuk do të punojë, por luten qytetarët që të mos i parkojnë veturat e tyre në trotuare dhe vende ku pengojnë qarkullimin e lirë të qytetarëve, njoftojnë nga Komuna e Tetovës. Ky vendim do të fillojë nga 15 koriku deri me 15 gusht. Po ashtu tashmë oborët e shkollave në Tetov janë të lira dhe parkimi është falas. Bëhet fjalë për shkollat Goçë Delçev, Istikballi, Gjimnazi Tetovës dhe Shkolla Fillore Liria. Duke u nisur nga ky fakt, drejtuesit e automjeteve do të ishte mirë që të parkojnë veturat e tyre në këto parkingje, që të shmangin kaosin në komunikacion. Në anën tjetër, për të lehtësuar edhe më shumë trafikun e qytetit, Komuna e Tetovës në bashkëpunim me sektorin e punëve të brendshme Tetov do të punojë vazhdimisht në ruajtjen e rendit dhe rregullimin në rrugë për të shmangur kaosin në qytet. Krahas kësaj, nga Komuna e Tetovës njoftojnë se do të ndërmarrin masa që rrugët kryesore të qytetit të jenë të lira për qarkullim. Po ashtu do të pastrohet bulevardi Ilinden prej te Osloja deri te sheshi Iliria, si dhe bulevardi Blagoja Toska nga shkolla e mesme tekstile deri te rruga Boris Kidriç, apo që ndryshe njohim te Tetovarja. Këto rrugë të qytetit do të jenë gjithnjë në mbikëqyrje që të jenë të pastruara nga parkimet e panevojshme, me qëllim që qarkullimi të jetë sa më i lehtë i automjeteve. Komuna e Tetovës do të bëjë një verë të qetë dhe të mirë organizuar për qytetarët dhe për mërgjimtarët. Gjatë 2 muajve të verës, respektivisht korik dhe gusht, në Tetov ka numër enorm të automjeteve pasi që në vendlindje kthehen mërgjimtarët. Me këtë dhe është të dyfishuar numri automjeteve në rrugët e Tetovës, kurse mungesa e vendeve të parkimit gjithnjë krijon kaos në pjesën qendrore ku dhe është i koncentruar frekuentimi i qytetarëve.